Mëngjes. Ja Tirana. Dita e shtunë sot. Ja i pastrojnë këto ministritë. E sa lek, sa lek vidhet nëpër këto ministri. Imagjino Ministria e Bujqësisë. Paktën e kanë dhe Ministrinë e Mbrendshme atje. Se u merun, u merun policët. Paktën t'i morin këto lekët e Ministrisë Bujqësisë, policët e shkretë po e korrin drogën. Se misër e grurë nuk ka në Shqipni. Ministria e Bujqësisë pa bujqësi. Ja nuk e di ça u bogem. Një dise. Nigjola, nigjova lajme dje. Olsi Çela do merret me me në grup me Spakun, kryeprokurori do merret me votimet. Ma keq do vjedhin. Pra ne, o ti Duman, largoje atë. Më mirë pa atë, edhe ju ja vetë saj pune, se do t'i njeshi, se ka konflikt interesi ai. Është kasta e Gramoz Ruçit, ça e ka Sokol Çelën, iku një komisar i, i hekurt, hongri dy shpulla u arratis në Francë. Strehim politik. Edhe Olsi Çela të hetojë Sokol Çelën. Si jeton? Erdhi, punoi edhe 3 vjet. Drejtor kufin, drejtori kufinit vuni dhe ca lek. Edhe shife që bohet anej nga Shupali. Pa anë dynjon. O Belinda Balluku, edhe ju biznesmenët, që keni bo rrugët, do t'i kthehen popullit, se ka sonda sot. Atje ku keni vjedh lekët, ke sonda, do matet rruga. E keni bo rrugën me zhavor lumi, zene sikur e ke bo me pilaf, unikal në botë jeni për të vjedh. Shife rrugën e Librazhdit, keni ndërhy nëpër lumenj, ka zonë dhe lumin firma Gjoka. S'ka dhe faj, se të bosh gjitha të klub Partizoni me lekët e Gjokës, ka të drejtë ai me vjedh. Dhe do Gaz Demi, do Olsi lek, do Edi Rama, të gjitha se lekët ke ai shkarkohen. Kjo është realiteti në Shqipni. E gjithë kjo ministri, kot, ministria e mbrendshme, turp të ketë, e pe që arrestimi i bota ditë bajrëse, ai u dorëzu vetë, edhe tu bo, tamam film i shëmtut, multiplikativ, tu bo spektakël. Ky ministri i mbrendshëm as e pyet njeri, as bëhet llaf. Duket ti bardhosh, një si ato gegat. As pyet ky, as drejtor policia, as një gjo. Pa ne Duman, popullin e ke me vete. Hiqe Olsi Çelën, se do t'i njeshi Ulsi Manja votat në Dibër. Ma shumë do vidhet. E ke çiban, kaq po të them. Përshëndet Arsen Prifti edhe demaskojeni që të gjithë. Kush di gjo për këta? Hajde, ciao.